fiz dois, estou lá dentro. Já estou? É. Parte minha. Suor. Suor. O sonho mesmo, vai. É expert e que tu não é. Are you upset com Thier Sod no curso de Big Brother, Beco? Ah, eu te chamo bem, está para lá. De competir meu folho para música, se a tia é MC, para isso um mote e a minha opinião de vato, me vejo aquilo tudo já de kit com os mais aeroplano. Quando já está com a Macau de história, que esteja para uma dito para a ideia, só para uma noite ia na Jvilu para cá a música, ou se só ia na Degradu, se está. Que até me adianta, se lendo definitivamente do meu bonho, peço pias de emissão e tanto, não me vais do peço episódio, estou bem bom, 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 bom. Mas vilimin e teknologjis vjen deri te degradimi, të njerëzit të definitivisht ignoranca është në përqindje të madhe. Do më thot, pret prej një softveri caktuar me jap rezultat. Në këngë, gjithmonë dije që instrumentistat, jo njerëz, kupton, edhe interpretuesi është njeri. Do më thonë, gjdo një prej tyne ekziston te publiku diçka që i pëlqen mrena një bashkësie individës, ndërvesh, e tërheka jo. Të marim shembul në i rock grup njoftu, Guns N' Roses, dikush e ka dosht Slishin, dikush e ka dosht ato, dikush këto, ose ACDC për shembul, gitaristin tonë e ka dosht. E këto, këtu sot një njeri e bon komponimin, e bon tekstin, e bon aranjmonin, pse ja mundësën softveri. Softveri, softveri të cilat jenë bëhot, nuk jenë bëhë për njerës që zdinë që ka muzika, po për njerës që ka dinë që është muzika. Sa ma naturale, që është ma e mirë. Kështu që me ardhin e kësoj teknologjie, muzika fillon në degradime si për shkon. Kupten, kjo teknologji hynë mediat elektronike, të cilat jenë të mërësisht ko shumë, fitime o ma i malë, sepse human resource është shumë i vogël, të më thonë, burimi njerëzor është i vogël në këtë, të thëmë krimtari, të thëmë, normal që njoni fito ketë. Kështu që, o kontari, o aj i cili kryon, një farë mënyre ka gjithë formullin kryesore qysh me mri. E për atë, nëse flasim për muzikë, është shumë fjole madhe muzikë, shumë fjole madhe. Pse, i kumësu pej matë mirëve dhe e shot që nuk jem që aty, që ose folim për ne. Po, i hupim shprejtësat të ty. Po, dan, ka njerës që janë jashtëzakonisht të talentum, të cilët na nuk i shohim. Apo mendon që alo, që ata njerët që na nuk i shohim e bojnë të duhurën në aspektin muzikor? Për që ata si shohim. Që ata nuk shfrytëzojnë elektronik, nuk shfrytëzojnë media, portale, etjere, që YouTube, sene, me të regu, po a i gra punës. Ako si pas të e benefitën që të zhvillim, apo krejt janë gabim, sene që ka ndodhë janë krejt për me e degradu muzikën, ako benefite? Tu njëtë premendimit që ka shumë pare në muzikë, hynë gjdo njeri me provu fotin, me provu talentin, shumë pak, të më thonë 0.01% tyne e kanë qatë suksesin të cilët e kanë imaginu, ose e kanë një. Pa më tamë, kështu që nuk po dumi dëshfru tjertë, po po i thonë punëni ma shumë. Edhe në paratë edhe me ardhen e kësaj, definitivisht muzika u bo si një pjesë, ose si një instrument për burim financiarë. Ose kime hup, ose kime fitu një orën pështë. Qësh me mujtë një këthyna që të vlerat muzikore? Vlerat muzikore su një këthen, nëresh. Për një këthy vlerat muzikore në një unë e ti du të me qenë muzicienta. Kupten, nuk është ajo që unë e di me kënu, edhe një muzicient, jo, se si di notat. Po njësa pe i vetit, i di notat unë, i shumë miri i thuri. Po voli për një shumicë, të mërshme e cili nuk e din një notë që shtirët. Kupten, e menan. Për atë dhe nashta unë i kësha drejtu. Pëso në pak muzike, në hinë muzikë, bo a ki që e ndikon në rritje në kualitetit. Që e është që ja. Dhe për atë dhe nuk, jo më edhe unë e kompetent fort me full, po nisa për jasoj që njeri ju i parë që pa media jo më popularizu, pa pik media, se ne kam shenë me televizionë, me radio, me gate, edhe unë e kumë arritë. Kupten, që së dhe kalaj me arritë, po këllaj më rarit, po të bota ti ka qelë dyrët. A mërër. A ti ka qelë dyrët. Po pe Kosove, ka zëmë sa artista ka ndalë jashtë në botë që njerë. Se tashë Kosova e vogël është. Nuk ka shumë. Kështë e vogël. Po në nëjë publiku u shqiptarë është i vogël. Nuk ka shumë që ka ndalë jashtë dhe që ka në korë sukses. DJ Rigard.
Një dhe ka disa prej tyre janë, po është numri prap shumë i vogël në krahasim me talentet që i kena në Kosovë, që s'munën kurqysh me deportu në tregun ndërkombëtar. Pse s'munën kurqysh? Çfarë do ta bëj pyetë dy pse? Mundësit janë shumë të vogla se nuk si. Çfarë është mundësitë e mëdha? Kudo si ka dhënë zonë bashkë duhet ditë. Kudo konkuron ti me një pjesë tone? Kudo në Sony, në Universal, kudo në botë? Ti konkuron, po mundësit për me marë që atë mundësit. Jo, së më rrinë asa ty ti. Se sështë qaj kualita, ja, menon që bën mërinë, mërinë me ta, jo, a diti sa ko qasi këtu, jashtë në botë. A diti kur jem shku fillimit 2000-ave në Amerikë, zdo ma holli kish, ka 5 repera fmi që ishin definitive shumë atë mirë se na, kërejtë në Kosovë. Ta smu i ke jetën, smu i ke, kër e nishe. Ato kur se ki pa ti, kur se këm pa une. Vesh une këm pa që jem shku brëngë, se këm ni. Në rrugë. Qashtu. Që kjo është ajo? Do më thonë, ka shumë jazz këngëtarë, ka shumë rap artista, ka shumë këngëtarë të cilët na, kur s'kena me një, po momenti kur t'i një me shumë, që pas ka shumë tepër ma shumë atë mirë se na. Po, veç mas nej, qaj person nuk e ka mundësim për me mri qaqë shumë sa ti ki mri për shambu, osaj tjetri, osaj tjetri. E kënej është nashta maj talentumë se ti, edhe ka aftësi ma shumë. Ka hinë tjetër teren, a i ka hinë teren botënore. Është tereni më i madhë, tereni më madhë, fusha është më i gotë, pa graj, a mërë është ti do të me vendosë, kej përdojnë me dalë jashtë, asë njësë përdojnë me nejetë, mrena, fo më starojmë se jashtë jënë ka kriteret qashtë në olëta, sa që ti asë njënën se plëcën, barëm një, asë një, nërë është, për që ta adhe. Shtë ato maj logikshme po do këtë ty menaj, këtu me dhëmë kontributin të në? Pa tjetër, bohëmi si Bob Marley. Hajde përbëmi se, babë njërën të kërkurës të ka njoftë, dhe i së obonë, regoja e popularizohet. Kushe popularizohet? Aj, qëto është bukuria sa i pune. Hajde të pojmë na, një të lavasështë edhe hiju njo. Kushe që kemi, qashme e lësë bukur që mujna mu njoftë në botë. Ndërësh, për atë edhe thëmë, njerës të promovojnë pjesë të ndryshme të pasurisë ty në nacionale, që është folklori, dhe mërinë botë. Ka njerës që huazojnë, vjedhin, do më thonë, folklorin e huj, edhe bëhën të njofshëm. Santana. Këtë kopët me Latina, a vetë o Argentinas. Sko lidhje, më ma shumë ko me, qështë e pa temnin ajo, me, qështë e pa temnin ajo valsimi, që po më përëj, ma shumë ko tango, me bo tango, se që bënë salsa edhe afro-kubana. E të këptu, po fullim tash, kështë rjathë shumë. Ti kusht tjetër shkon huazën folklor të huj, e përvecën si të vetën, edhe del numër një në botë. Ta shë mos folim nga të kena Beogradësht. Po edhe që kjo stil i jonë që bebojna i muzikës, i estradës tonë të na, nuk është stil i jonë i autokton i Kosovës. Nuk i përket. Ta shemi të folë diçka për më lërësu ashtu. Po bo krejtë jam shë gjithë shka krejtë stilet jenë përzi për momentin, në estradë të na. Po qashtu del diçka e re. Kuptan, përsa ta du të më kohën ma kreativ na. Jo me përshqe është ignoranta që të thash. Elektronika ta mund cëndësët, po ti si ju e të shfrydzu heq. Ajden, parat, pse? Nuk je muzicient, ti je programer. Po muzicient nuk je. Den, nuk po fulli tash për krejt. Po që ata të cilët e ngojnë edhe shojnë vetin në këto fjallët e mija, i këshalut me shku me mësu muziken. Edhe pasunin e vetë nacionale. Qka je, shqiptar? Ngojnë muziken shqipe njere. Del, e vjetër që është bori make ose o bupër në pjesë që subo e popularizume. Kërejt kongët jënë botë popularizume që ka o dalë. Po përshkak që jënë kongët popularizume dikur edhe tash njerëzit kam pas nevojme... Dikur, të të sukone popularizume kur se keni për e momenti kër e ka qitaj. E kinë gjak. Êshtë të shpirt, i muzika o për shpirt, jo për kuka. Vërësh, jo, e të kuptu, është për shpirt, do të mengu. Muzika është terapi antidepresant. A me resh, një kësisht edhe depresant bësha, po, më vorët këjtë për stodit shpirt në vërqëfare je, në moment. E të këtu, kështë tepër nervëz, i shuva do kongë të vjetra, shumë të vjetra, s'ka e harruva dhe problemi që ake. Pse, është terapi për shpirt, e jo terapi për me mush ose me shpras kuleta. Që mirem i vesh, e dim që është shumë e vlefshme, për që ata dhe punojmë për pare, po barëm që ato, shetja modlin të aman që shduhet. E jo të kjeri bjenë si më konë një modë, jashtë shihet që është mirë, kurse mrena është e kaltë. Do më thonë, për momentin e kemi që ashtu muziken të na.
A o kohën ma mirë si pas të e për para? Paj... Ta shpej bjen... Ate, ku mos më kohën ma mirë? Na, dhe so Big Brother ati kina kryu në përton e ka 3 mujtë ditë. Sta mërë menja, se su këthejshim shpes, po që mu këthejnë shpes. O kohën të merë mu këthej ti e mu e cë vetë ve, ku po shkën ti. Vetë vendoske një, një milic i dreqit, vendoske a me dalë ti me vizë. A me dole jo, a i bëjka i gore, dhe kjo pare, dhe, e të këptu, në rrug në nalëshin, në përpos bluqe, në amunëshin, në maltretëshin, dhe më kejtë ato i kina bo bashk. Pse, ne jemi kone ekip, e caktume, jemi shku kejtë Evropën, kina mojtë koncerte, kina flejtë me një ven, jo me një dhonë, po me një ven, kemi hecë me mija, dhetra mija, qindra mija kilometra, edhe jemi këthujnë shpe me i dore, që thujnë, pa jemi dole me shfoqë program të aman. Për mi vetë kontar për një koncert me një qmim të matë vogël se sa që bëhet për një kontar, njështë një pënash, ka posë diversitetet moja, varietetet nërshme muzikore, ka posë recitime, ka posë monologi, ka posë, dhe thonë të ki kriju një kabaret, modhe kulturore, mrena, popullit, mishfaq kulturë dhe cilën definitivisht do të me punu për me mojtë në qatë nivel kulturore, se nuk mujna në bashkë mu bo, mu e vërë pionizu, ose mu bo ka perëndimin, nëse nuk e dim bazën e perëndimit, të mërësh, po ti din tonën, po bëne ka perëndimin, le të shojnë edhe perëndimin. Mu pat vetë profesori i perkusioneve në Kubë, erë me performu në diskotekë në Rinor, veti, 4-4, haos, të në, pra, kubana, që shto, op, edhe unë jalë shojnë një 7-8, diska, vetë qka o kjo, dhëmë, he, këto e në ritme të në, e më këtanë. U, kisha pasë qefë më mësu, përse s'pë kemë e për cilë. Interneti që edhe, e të sot asve ditë më shkru në thotë, wow, së pas në mësu ku gjoha profesorë i perkusionë. Më thonë që do se në mujna me pru ka dole nëse na e promovojmë që të melosin tomë, se qëta e kena original. Kërejt jemi falcë, që kjo në mbron neve edhe në manë kush jemë. Apo këta, nëse qëta na nuk e majmë, a mërvesh, nëse qëta fillojnë mos me kultivu manena. Mëresh, edhe kësoj bjen kriteri një ditë përti, se e mytë, elektronika e mytë. A mëresh, të të ishin për para, televizionin e ka mytë radioja, e vërtet është, mëresh, se ti tash shqisen e dytë e kishë fitzu, apo kuptan, tash, na e kemi njësë kondërten, pe helmojmë veshin, a pe shnoshim synin, pse, tash muzika, që ka thonë krisho, ma shumë, po shihet se që po ngohët, faktikisht, kemi problemet e cilat na do të me posë kulturë dëgjimi ose shikimi. Se dhe filmat e ki po kur kryet, tonë qonë, se shkojnë shkërënjat. Në alu për këshërë, për kushe ka bo, që ka bo. Për atë, unë të të fëdu asë një me kritiku, sa do mi thonë që nuk jom këto kaluse, se muzika jetë. Me to jetë edhe trashëgimi edhe një popullit. Nëse dhe këto na i njërojmë, ose i këtë shfrytëzojmë këtë mënyrë, të merë. Atëherë jemi kurkushi, ose balkanizohemi. Nuk thihemi shqiptar, po thirrim ballkanas. Ku hynë edhe nacionalitete tjera, të cilat definitivisht na shumë i dojnë ata. A kuptoj. Çata. A kanë knu back për para live, a kanë knu playback? Neve kryesisht kemi knu live. Po. Domethënë kur jemi në botën e playbackut unë di herën e parë, ka qenë në Mitrovicë. Faktikisht shkojshin matricat, edhe unë kënojsha për mita, po jo, faktikisht matricat që mi kishë dhonë Gjevdet Goshi. Matricat janë? Matricat janë kongët, e marrë në pej studijës me vokal ose pa vokal. Okay. E tash, unë kënojsha original, unë filloha me vjetë se mu tërë fyti, së mu isha me lëshu zonin, se isha mësu, live dhe me bende. Kështu që eksperiencëri playbacku. Playbacku faktikisht del për kopriodhe nga Italia, kryesisht nga Sanremo. Dhe erdhe dhe në troje tona, ku e sot peshojmë na playbacku që ka vëvën. Kur s'mujna me ditë kush po kënën, që të është edhe problemi. Milli Vanilli me kanë zonë që se kini në herë, Milli Vanilli dul giga het në lejta, o zot, dy zëzakt, më e zhvillu masiv të dëkshin me kësi helonkat, biciklista, sene, gridlok, take two, anë, këni, a mëresh, kënojshin super hit, kur mirët vers, vokali së shti tyne. Kejt tjetër kush ka knu. Po për dyshohet që edhe Britney Spears se kejt albumet që i ka, nuk i ka me zotësaj, ka knu dikush për të. Ajo po dyshohet. Mm-hmm. Po si diri sa të vërtetohet, jetë që jo Britney Spears, apo kuptan. Po, edhe pse nuk boft, ajo Britney Spears kalon, veç i shtohet edhe një ex, një epitet, mashtruesja kryesore, cila ka bo miliona ka bo për mes ati mashtrimi. E kështu që apet ajo jetë e popularizume. Po, unë e kësha marë muziken të na kështu, qa hom, qa shtu edhe ngojmë. Veç këshyre vetën që hanë gjatë ditës u kry. Kur gjësë maran, veç delivery, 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 qa shtu e kjena dhe muziken sëtë.
Kështu që nuk guxoj fort me folësh, për të kallëzoj që ato që i për shahone që da ditë. A ki na i farë këshile për njerëzit që dojnë mu merë me muzikë, që halasja ka njësë qëtë karierë, të rritë që dojnë mu merë me muzikë, që a kimi u? Jo, s'kom këshilë, se më vjen të si të e këshilën të shahone. A kështu që s'kom këshilë, graj që ashtu babo që është munësh, se për menojnë që duhet me qenë një studio, me post një kompjuter, një mikrofon të mirë, dhe cëtë, jo, jo, s'bot është, s'bot është. Duhet me kalu ko për më mujtë me fitu eksperiencë dhe me tërgu rezultatë. A është të rëndësishme edhe përvoja jetësore për muzikë? Pa, tërë, pa, jeta është muzikë, muzika është jetë, atit mës t'i përzim, për dikon së është kështu, për që ata edhe në publikum në tonë servohet gjithçka ku jep shej edhe len sheja të këshia në gjenerata. Mm-hmm. Kupton? Mm-hmm. Aty është edhe problemi. Po. Edhe këngë që po publikohen tash për artistave kryesisht, nuk janë këngë që kanë me met evergreen për gjithmonë mund dëgju, janë këngë që për një javë konsumohen, mas një javë del kënga. Tre muaj ditë kohë imrin. S'po ka mua as tre muaj, çdo javë po del kani këngë për artistë. Për para na protestojshin, madje çysh po qesin ka dy albume në vjet tre. Njerë të se s'bon kështë sështë edhe o sështë, po që sot do bëhë edhe mazi. Edhe mazi. Sot s'po ka albume, heç këti janë singles, 250 singles, as një album kur artistë. Qaj, është bëllon për mledhi artistit e tregon shpirtin artistit, po dikuj që i hafort për shpirt, një hafë për diçka tjetër. Unë veç i auroj aty në sukses. Vërësh, i auroj sukses. Shumë të gotë. Edhe, për ato kanë nevoj. Edhe se o të merë, edhe mu shduk për një muaj dhe mu s'mu mojt men. Njerës kanë bo pauza shumë të mdoj edhe kur jënë këthy. Gjeshtë zakonisht pëse njerës kanë vujt për ta. Kanë vujt në atë aspektin pozitiv, për të mësë s'ka vujt, e për ka vujt për muziken e ti. Kuptan, jemi të folë për muziken, jo për individin, jo për një vojzë të bukur. Po jemi të folë për një muzicient. Ja është da ka shumë, këtu e në edhe remave edhe për i Turqis, për shumë, se ka shumë artistat të cilët zdukën bukur, po jenë muzicien të shumë atë mëjë se ata që ishe para ekranit. Mm-hmm. Qëtu është edhe problemi. Po, sakë. E uta, edhe aty kena rema, se na Stambullin e kena qytetin këshi, 1.000 km bitu. Po. Dhe, në Stambullin e kemi dritarën tonë, e po kuptan. Duhet pak me këshyre edhe me të tjera, duhet me shku në për klabat vogël, edhe me ngu që ka bujnë muzicientat. Me pas si ata veprojnë me instrumentet e tyne ose me stilin e tyne. Unë edhe një mikës tonë të përbashkët i thash, ngo Eri Kabadun. Kush ajo? Thash, ngo te, tani më kanë zënë kush ajo. Kupton? Eri Kabadun, s'te ngon kush? Po, është kur te ngon ajo në shkrina. Pse? Pse është muzicient? Ajo është violin, ajo e kënon vine trumpetës e kënon në kong, jo vine kongtorit. Kështu që ka shumë njerës të cilët definitivisht ka nevoj për infuzione muzikore, a sidomos muzicientat të sotëm të cilët mendojnë që kanë arritë diçka. Sot është arritja me pas 2 milion klikime, është arritje me bo një vepër të cilën duhet me të kënu gjeneratat pas. Që kjo është që ja. Dhe më starojmë, nuk është kongëtari ajë që ka kriju kongën, po është kompozitori i cili ja ka dhonë kongën që ati kongëtari, dhe në kështu që mësja hupë një edhe rëndësin shumë njerëzve të cilët punojnë mas kamerave të cilët këta kur si shojnë. Ose si ju interesën me pa. Kish, që kjo është, po? A kishë me kone dobishme, mi maj do workshopet të na, me njerëz prej jashtë që për një me janë artista që... Vitin e kalun këm qenë, jo, të merë. Ua. Të merë, s'ti jetë që s'ka koncept. Ua. Kem nevoj me mësu shumë sene, se i kena marë shumë shpejt. Qëta? E, adhen, momentin, më thamë, në zhytjen, momentin, kur ti i përshëndes ata të cilët i kanë kry, kur të momentin, kur i e në ruj, edhe menon që din, bashkë të rëz din, e na jem që ata që po mënojmë që ti. Mm. E fatë këtë cishë që ajo i jep rezultat negativ për generalat atora, për mu s'ka nevoj. Po. Oh. Unë e kum kalu ato, e kum po që kam mungon, e kum po që kam gabu, pësoni pe ka vimeve të mija. Për pësoni muziken, ti jam vej kum thonë, ty të përkan qef, grani jo punës, po pa im zonë otat, si e. Ditën e mirë. Është njëjë që me të dhonë leje në shoferit pa ditë me lezë. Jo, faktive vesh di me lezë. Mm-hmm. Zdinë qka ka, zdinë qka regullat, kur që asidu. E, që asi muzicien të kemi sot? Të cilët veç u rojnë punë të marë, ku gjë tjetër. A me ndonë që këngëtari ishtë dashtë me bo vetë demon edhe vetë me shkrujt tekstin, njërë që me ndje, ka kanë produktin? Kanë të autor të pakt, ka të na. Po edhe që ata që jënë, bilëm në gjishtë, a më jam një me rezumë, që ajo ta ka lëzërë rezultatin e kulturës muzikore me në një teritori, se me në një shteti. Qëka që? Nuk isha adhomë ma shumë përgjigje për to. Hajdi gëzumar.
e mirë. Mora sy za teca. Qëre për tjera pytje të lutëm. Ja po uni. Kur e kam ardhur në fakt vetëm me ta dhon diplomën e që ti diplomu me kesh. Si motër medicionale që kesh me pacient. Po pacienti më i pari është ti? Aha. Unë sot di jam mirë. Dishysh nuk vëjmë të bëhë më do këmirë, unë në të kompirë okay, për me kesh. E di. Ti ke kesh ndër vite me krejtë të spetën. Qka bëhët me kesh unë tash me ty? Jo, adho unë kesh. Jo, jo, më stani, se për ty okay. Unë përgatit një vlog, se di që je... Unë besoj në ty. Je në kërkem të një burri. Po, jo më ka elë më martu. Aha, të regam kush, kanë prej e stradës kesh e dasht me parë? Stresën. Kapje shumë fanë. Tipër, tipër fanë. Po ma fanë më fa shumë dizajnë. A shiqare. Tipër ma fanë. E valla edhe unë jem të një material, për du më janë një... Të një manë tipër ma shumë, o tipër të një manë. Do me thunë qatë orë që jetë u koncentrua, për dhe në zbjarë në anas... Shkjen zajet e asë kur zhjua është. Tipër mirë. Tipër, tipër mirë. Amazing. Unë e kom gjedo material, am një manë me kip një kostum. Jem të dash me kip si Julia Fox që... Po s'me kip veç me material, do shmi po patronat një. Po dhe po të regam, qysh, së nëzdi. A din që fare përdu me bo, ki që shtu shirita, shirita, kom farmer ka të... Vish kostumi nice. Krit fustan, dhe i posht, dhe i gatë, me besht. Po okej, okay. A ma vish do shirita, shirita, mi ase dhe mi kip. Ashtë ja, mi hapur. Ja, frica. Kyrë qenë me po. Vish, më një ashtë shto. Qa? O jo, ashtë je, ka një qe. Kishe e myta. Qa, me zve që ta qaj. Hajde barra, si motër medicinale? Medici. Medicinale. Ki vez! Iconic. Barra është këto për një një mujuve, që ato që keni nevoj? Që ato që keni nevoj, që da një bakshesh. Po, një bakshesh më në një mjallë. Jo, më përdy që kjo po që jo, dhe vullnetare është. Te për bukur, bravo. Love it! Now I feel no one but you, and I feel you want me too. Please, please love me as I do. You're my angel that I knew. Sonte kena me lexu. Po vikati atmosferën. Sonte kena me lexu hartën personale astrologjike të Ana Habashi, të cilën e kemi shoqja. Dhe përshëndesim. Shumë dhe përshëndesim. Edhe predikimin, një predikim pak para shumë të vogël për të ardhmën e afërt, çfarë mundet me sjell që ky vit ose çdo vite që po na prisin. Ana, për juve që nuk e dini, trisha i dielli është akrab ose me ditëlindje me horoskop që shqitojmë na, është trisha i akrepi. Stan që po më me vrejt këto është që edhe shtëpia e saj e tetë, që është origjinalisht shtëpia e akrepit, siç është shenja e tetë akrepit, e ka diellin në atë shtëpi. Në shpinë e 8 bashk me Venusin, Pluton dhe Mërkurin, që do të tëtë se është një njeri të për Skorpio, një energji shumë akrab. Edhe nëse veç ki planetet tjera në shpinë e 8 pa po nëhis në shanjën e akrepit, është energjia akrepit, përshka kësio shpia e 8 është akrepit, po në rastin e anës është super triple four pole Scorpio attack. Okej. A mendoj që i ka edhe tipare të ftyrës shumë si akrep? Po mendoj që të për rezonon. Sa do, që tash astrologikisht e kuptova që shanjën në ngritje e ka peshk dash kast, kështu që në fakt në ftyrë pibjen që është peshk dash, ama shpia e 8 është originally
sikur që është shanjatit, akrepi, edhe është pjesa intime e trupit. Okay. Është the reproduction, organi gjenital, reproduce. Po. Edhe është lindja dhe vdekja, pa ka shumë qaj simbol. Mm-hmm. Po edhe është shanja e seksit, po ashtu. Mm-hmm. Që Ana definitivisht rëzëmën energji seksuale, superwoman energji, po. Gjithmonë qysh edhe e shojmë krejt, lufton për seksualitetin e saj, in a way. Sepse edhe Venusin e ka aty, kështu që art forma e saj është shumë tight edhe related with her feminine sexuality. Me seksualitetin e saj feminin është një ndërlidhur konstant edhe besoj që është feminist, do më thonë është një indikator që personi mundet me qenë shumë feminist ose i prejkë qito tema. Është shumë njëri i vestushëm, besoj, kokëfort, këngullëse, mundet me konë manipulativ, po nuk besoj që ka qëllimit këqia prapë, sepse edhe ka Pisces Aries Rising që Vivian është shumë ma transparente për do sene se sa një Scorpio Rising për zonë, në rrugën. Mm-hmm. është ma bright si energjin është Ana, po nevertheless Scorpio. Mm-hmm. Hanën e ka në virgjërish në anën tjetër, edhe e ka në shpinë e kundërt ku e ka Rising sign, kështu që definitivisht është një indikacion i bipolaritetit, do me thonë me kohën diagnozë. Po. Ama dy extreme ways, për shambull personaliteti Anës, i atë Ana, nëse puna dëgjan, është ndonjëherë shumë bjen dashmë është ta me your emotional self, vetën tonë dhe emocionale, kush je natën, kush je me familje, kush je në shpe, edhe personaliteti në nënë tjetër është dy pjesë tua, që së është kur gjo kesh, më nësh adin me shrydzu këtë sen maksimalisht për të mirë në faqë. Sa do je ndishme, përshka që jeshe i uje, Hanën e ki në vizirish, dhe Hana është mas shumë të i planeti që mas shumë të është përgjajtës për emocione e ndjenja. Dhe vizirisha nuk është shenjë ndjenja, sepse shenjë e tokës, është e kundër të ndjenja dhe ujet. I organizan ndjenja të veta, i logikan ndjenja të veta, they have to make material sense. Ndjenja duhet me pas kuptim për ty. Duhet me pas kuptim material ose edhe fizik edhe logik. Kështu që ajo është edhe një e mirë, po ndonjëherë mund është me kun shumë e vrazhdë me vetën, shumë perfekcioniste, shumë të lip, do më thonë është edhe në te partneri ose edhe në shësni, mund është me kun tu peke, që është me thonë që zgedhë shumë, që është edhe kualitet i mirë, po ka njëherë mundet me kun kjaqë, sepse në është ta dikush i mundet mi plotësu krejt kushtet, të thonë, për ty, nëse do më thonë dashuri. Edhe një sen i vogël mjafton që është a turn off për ty, si shumë sene, që probably ki, që x. Që është i thonë kësaj BDSM, kështu? Unë e gjithë, ta është i këtonë ku tjetë. BDSM, a që është i thonë kinezisht më të bishu? Më të bishu? OCD. OCD, po. Qa është OCD, që është? Obsessive compulsive disorder. Ok, qa është një tjetër? ADHD, po. Që është për me organize things me pas... Qaj është, obsessive compulsive disorder. OCD. OCD. Tipare, simptoma të OCD-së mund të shumë pas. Po, qëta peshku që është e kundër ta, mundet me ta zbut pak, po mënej, sepse je njëri shumë kreativ, ndrimtare, full of colors, probably gjithmonë ka përqy arti, vizatimi, këndimi, kërcimi, all of the above, gjithmonë. Njëri kreativ. Shanjën ngritje e ki kasp, që Bibian është kalim, jëm dy shaja, është peshka dhe dash, të dhënë sa do je but, ka goja je shumë direkte me njerës, edhe nga njerë që ajo mundet mos me ju pëllqy shumë njerës dhe njerës, mundet së mos me një vend ku jetojnë ana. Lafi njëtë, pëndohet që ta unë po ty. Po s'ki faj se të se në veç lidhën që ashtu me njerë. Po da. Po prapë se prapë është mirë që je direkte. Nevertheless. Marsi në shpinë e tretë do me thoni je shumë compulsive, lufton, je prirur për debat ose din me thoni, jo nështë ta gjithmonë, that got you in trouble maybe as a kid. Sepse je kohën qaj fmi që ka thonë hej mëre, po jo që kjo nuk ka pësu me kohën qështu, po jo po... Adin, shumë herët nështë ta njetë ke demonstru me thonë, kunde kur e ki pasë që dikosh po pravan me të përrujsh. Jupiterin e ki në Luan, ki shumë fat në entertainment, fatin e ki gjithmonë në qatë sferë të jetës që është shumë kreative, është drama, është teatri, është muzika, skena, mundet me gjenë edhe spartë, zdo me thonë, që në fakt she does. Saturnin e ki në shtëpinë 11, në shenjën e Britqapit, që është në fakt shenja e vetë. Saturni është planeti i Britqapit.
Do më thonë është në shajnë... Në shajnë të vejtë, po. Ama është në shpinë në 11, që është shtëpia e komunitetit, shtëpia e shoqënis, kështu që the hardest lesson for you will be there. Mësimi ma i rëndë për ty, kam e qenë në atë fush, në atë sferë. Besoj, në tarmë nëse s'ka ndodhë deri që tash, besoj që kemi pas një moment ndarje, me disa njerës, disa grupe, ose t'ikon, një shoqënit caktume, kemi undje që you had to learn the hard way. Qitë vetë, Jupiteri është në shanjën e... Si të vetë, është në shanjën e demit dhe Jupiteri është planet i fatit që ndroni vetë me në shanjë thjel gjithmonë prosperity, abundance para të mira materiale begati bereqet fatë sjallës po bereqet bravo që e gjithë në fjallë thjel edhe për ty demi është shtëpia e dytë pjesa e dytë e trupit originally demi e vërtetë fyte mrena 3 mujve ose 4 sidomos Jupiteri vetë se ka hi në fakt në dam po supozoj që mrena 3-4 mujve kime ndje si do mos të për shumë mund është ose me ble një prëndësi të ndër një banis një shpini diqka ose me investu diqka big money diqka një investim shumë të madh kështu që mëse ki ndo një investim në mendjen qëfar do sfere që këtë vetë është shumë i mendëshëm mund është shumë kontaktu për data me të sugjeru në cilin ko sepse edhe ajo ka shumë rëndësi mërkurin nësë është retrograd shambull që në shta e kena pa të për internet memes që bojnë njerës për gjendjen A ndikon të i për shumë kër është retrograde mërkuri? Po, zdo me tonë që kom e pas gjithë që në t'i kem t'keq po që mërkuri është planet i komunikimit Ana është një ëll që nga krejt e dojmë edhe une nuk e kom pas që një koshën gjatë kështë që ajo e din që une një e donin Munë me thirë një ditë me dojnë bashkë Po gjithë këna me dojnë bashkë Të tregoj edhe live Sigurt kur të shë, kur të shë qëto informata që i kje për personalitetin e stoj garantë ka me Na sigurisht të këna bo në fakt ma herë Të kom një bindje që one anës kind of nështë aja hun këqyri Nështë aja hun për të qartë Se bëjsoj E ka në tarot e a? Jo, se bëjsoj nështë ta veç Jo veç Jo, veç e mendoj që... Rushin e tartë. Fenderit shumë që po në ndishtin. Kri gjinja të umësha. Stanina, po. I love it. Love it. I love it. If it's devilish, I'm in.